Një vajzë nëse ajo vajzë Po, pëlqen Rili. në rregull. Ku e ke sakrificën ti? Gjithçka Ku e ke ja kam sakrificën? vërtetuar Ku e ke kësaj bote, sakrificën ti? që Ku e ke ty tregu nuk të sakrificën këtu? leverdis, Ku e ke të tregu vjen në rrezikun? natë, Sa edhe pate ti frikë që e ajo po ke të le, ju frikën bashkove. në palë. Sa ajo tha unë tha nuk bashkohem Ti me e ke Mateon. frikën në Ha? palë. Pse? Bisedat Pse që kam pate bërë kaq me frikë? këtë Pse i pate di unë. kaq frikë? Ti e ke Ndërsa frikën ti në palë. Ti na e ke ke frikën në frikë që të palë. Ti dyve, flet për kocka. që do me na Unë nuk flas për ul çdo kocka. ditë, Ti më po thu ti mua jesh- hajde se ta ti jesh tregoj unë nuk ty. ta Qa do me më ecën. tregu ti mu? Nuk të Qa do me ecën. më tregu ti mu? Duke qenë se ti Qa the, do të më shëndritja tregosh ti është mu një qeni femre? Si Selinit, flet me unë të atë tregova që qeni fjalori me vetëm një je ti. femër, hajde se ta Sepse tregoj unë ti ty. nuk mund Si flet flasësh ti me për një një femër tjetër në atë këtu lloj që është mënyre? qen. Si flet Nëse ti me ti atë lloj konsideron mënyre? dikë Kush tjetër ti ke këtu thënë qen, ky është malësia ti? qeni je Unë nuk ti. i përdor ato fjalë. Qeni je ti. Unë nuk jam në Unë fjalorin për atë tim. kam Nuk jam në thënë fjalorin tim. minimalen, Rrugët e ajo që Londrës. nuk e A rrugët e konsideruar Londrës. se çfarë Edhe burri martu. më ka Ke dashur ti me përmendur prek ai. moralin Ai tim. burri Po martu, s'ke ma. shanse, o Mateo. Nuk ke shanse ti ta prekësh moralin tim. Në rregull se kam jetë të rregullt. Ndërsa ti nuk Nuk e ke tregu shanse. pikën e respektit Unë jo, për unë kam veten, tregu shumë që respekt ai për të ata ka kri. denigruar Kam ty tregu në çdo respekt, ti s'ke moment. tregu respekt Ai për nuk atë ka femër. respekt për Ti ty, s'ke tregu respekt edhe për ti fytyrën tënde nuk për atë ke femër. respekt Në për rregull, veten tate. unë e kam tregu respektin. Ti në Kishe asnjë tregu moment ti nuk ke minimumin e tregu respektit për ta kri respekt që për kam veten tregu. tate. Jo ma partnerit tim, e di çfarë bëj partnerit tim, që ai unë e të bëj ul mbret, ty, o, kur të unë e do trajtoj ai. si mbret partnerin tim, Unë jo po si puna shoh çfarë kësaj. marrëdhënie ke O këtu me një njeri, burrë të martuar, partneri im është që mbret. ty të O i poshtëron dashur, sa herë o i do. dashur, o, e kupton ti, Se po zgjo, deliron, çka ke, s'je zgjo. mirë. Jo, jo, Nuk ndihesh mirë. ti ai mashkull që i Nuk thu një ndihesh femre, mirë. hajde, hajde se Nuk ta ndihesh ndreq unë. mirë. Çfarë do thotë ky gjesti hajde se ta ndreq unë? Do Nuk ma ndihesh shpjegosh mirë. pak. Nuk Do ma ndihesh mirë. shpjegosh pak ti si drejtosh Ta një thashë, në femre. momentin Me që ti atë edukatën konsideron tënde, dikë tjetër me këtu atë fjalorin tënd të unë të bëj pisët. me vedije a? që i vetmi Me qen atë fjalorin këtu mund tënd, po t'jesh tani ti. me që je kamera rreth e rrotull po. dhe do të dalësh si ky djalë i pastër. Po je ti që po bën vllai muhabet me madh, mua. vllai madh i ka ato Je ti që ofendime po që ti ke deliron, bërë. patjetër. Dhe do të Patjetër. dalin, I do të ftoj- dalin i i dashur. ftoj- e ftoj Do të vëllain e dalin madh ofendimet, që sepse të Juela tregoj nuk ka vdek të në këtë gjithë lojë. ofendimet Kur që më Juela ka të bërë mua vdesë në këtë Juela, lojë, atëherë ti do fitosh. Sidomos Po kur kemi Juela qenë nuk ta këtu, le ty të lirë ke të qenë unë fitosh, ke more vesh. 82-shi Nuk ta dhe le e të ke fitosh ti ofendu Juela, se Juela me ty e nga ka aja personale ke tash me zheja. gjitha ofendimet Nuk më që ti intereson ke qofse dhënë ti e ke Juelës. personale Unë nuk me ta mua, le rrugën e lirë sepse ty. unë ty nuk të Harroje, konsideroj o mbret fare. falso, Ti për o mua mbret je iluzionar, zero në rregull. dhe Nuk ta lej deliri rrugën jot- lirë ty. deliri jot nuk të çon Harroje, drejt ti je në fitores kokën kokë me mua. dhe unë, Nuk ta lej rrugën lirë me gjitha ofendimet e turpshme je që ti ke shumë bërë në këtë deluzionale shtëpi. që mendon Dhe nuk se je është e kokë në drejtë kokë me që ti mua, të dalësh një mashkull sepse brenda unë kornizave. mendoj që Re, atë se deliri jot- konsideroj fare. deliri Atë se jot nuk konsideroj të- fare. nuk të çoj Zero. gjëkundi. A me atë me Jo, ti. unë maj qetë se Unë nuk kaq, merrem me tipa të jam bë humbës. veç me pina i Ajo është çaj. humse. Ajo është humse. Unë jam fituese në jetën time. Ajo është humse. Se e ka Ajo është humse delirante. që e ka ul karakterin Se e di ti vet. jetën asaj për që i një thu humse në jetën e puthje, vet? për një puthje. Ë? Në rregull, Jep ku e ti jetën fabrikoi asaj. imazhin ajo? Jep ti jetën Ora, asaj. ajo mendon, ajo në 2026-ën, vlera që përcjell një publiku, mendon që të kesh një dashur, është prishje imazhi. Brikena Selmani, Bis Paçja, mendon që është Çfarë prishje problemi ke ti imazhi, me të Brikenën kesh një të dhe dashur, me jetën e të kesh Brikenës? një të dashur, 2026. Çfarë problemi ke E, ti kjo? me jetën e Kjo? Brikenës? Po, Çfarë problemi moj ke? dashur, Ti vajzë e dashur, Shikoj që po të mban. që Artani çfarë s'të ka përmendur, të ka përmendur familjar, ndryshe nga të tjerët që s'ti kanë përmendur, Dhe ti si ndërsa tani, ti dhe ti këtu si merresh tani, me jetën e dhe ti të si tani, tjerëve, se me këtë njerëzit që familjarët e të mbështesin mua tjerëve. e shohin Nuk më surratin intereson tënd. fare se Edhe, kush të mbështet o, ty. O, deliri Gjykon madhështisë. publiku, Ti je mendje madh, kështu ti je që pa mos e ngardi. vrit mendjen Ti nuk e se di gjykon thjeshtësinë para një publiku. femre. Në Unë rregull, thjeshtësinë e tregoj unë nuk çdo t'i harroj moment, fjalët ofenduese që ti ke edhe thënë e mua, gjykon pa publiku, asnjë lloj mos ki merak. arsye. Në qoftë Thjesht se ti sepse do ti të ke ngresh dëshirë ta nxjerrësh zërin akullefin tënd, tënd. që të Në dëgjoj rregull, publiku, po në unë ta qoftë se ti nxjerr do të më ty, vesh para unë ta nxjerr përgjegjësisë, ty, unë ta është nxjerr. publiki Po gjerë që na patjetër, gjykon po të dyve, patjetër që kështu ti që je mos para e vrit përgjegjësisë. mendjen. Ti ndihesh, ti ndihesh para përgjegjësisë. Në rregull, ja, e përdor atë me ofendu mu, kjo feministja, e ti çka ke po me që të përdorin. Unë s'përdor njëri. Në momentin që si ja ke dalur ta përdorsh Juelën, ke nisur ta Ti ke dashur përdorësh Ke nisur ta Brikenën. ofendosh për çfarë? Me anën e Edhe kjo- moralit. edhe kjo është Ku e ke vërtetu. ku e ke bazën ti? Ku e ke E kemi pas, themelin? e ke Ku dalë e ke themelin e moralit? Ku? Tradhtare? Tradhtare. Po zemra. Familjen, mos e përmend. E dështuar je ti që përmend familjen, që përmend familjen, që mundosh me nxjerr prej vetes, tu e përmend familjen. Tu e përmend familjen, ti e përmend familjen për me nxjerr prej vetes personin tjetër, a kupton? Po mu nuk nxjerr prej vetes, mu nuk nxjerr prej vetes e dashur, mu nuk nxjerr prej vetes, a kuptove? Se unë nuk dal prej vetes, dhe ti e përmend familjen, ti je ulët, ti je ulët, ti je e ulët e dashur, ti je ulët, ti je ulët, ti je ulët, normal, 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 se.